Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, studion e debat në RTS Shkodra për sonte ju a kam lënë në besim të plot dy të rinjve, ambasador të IEA, Youth Ambassador of Europe. Projekt që përfshin të rinjt dhe ambasadorët pra të Ballkanit dhe Europës jug perëndimore për të angazhuar në proceset integruese të bashkimit europian. Jursi Temali dhe Migen Lika janë dy ambasadorët e rinj të cilët do të përfaqësojnë Shqipërinë në këtë projekt të IEA-s, që është projekti bashkimit evropian, ndërkohë që unë njoftoj që të ndiqni bisedën e tyre dhe intervistën që ato kanë zhvilluar me Christian Hoffmann, ambasadorën e BE-s në Shqipëri. Juftoj të ndiqni këtë bisedë për të ritakuar në emisionet e ardhshme. Mirëmbrëma të gjithëve, unë jam Migena Lika. Mirëmbrëma, unë jam Jursi Temali. Dhe sonte jam shumë i lumtur për me pasur një hapësinë televizive në Radio Shkodra, po edhe një hapësinë mediatike për me folur mbi vlerat e bashkimit evropian, vlerat e Ballkanit Perëndimor, po edhe rolin e të rive. Dhe të rive tashmë 60 rive në mandatin e tretë të ambasadorëve rinor të Ballkanit Evropian për me çu para vlerat po edhe integrimin drejt një unionit, drejt një bashkimit pak më të mirë ekonomik, politik por strategjik. Për gjithë ata që mund pyesin se çfarë është qenë një ambasador i evropian, fillimisht është një projekt i financuar nga Detyroria e Fshisjes së Mirë të Negociatat. Përfshin 6 vende të bashkimit të Ballkanit Perëndimor dhe përfshin 3 gjenerate që tashmë Jursi është një ambasador i evropian i gjeneratës së tretë. Mersa Migena, kolegja jam e personte, po edhe një kolege e mirë që po më ndihmon në mënyrën e strategjizmit, edhe mënyrën se si me çu para, me komuniku vlerat dhe mënyrën e mirë dhe punën e bashkimit evropian Shqipëri. Është kolega jame. Faleminderit Jursi. Po me gjithë shefin e botës. Është kolega jame e gjeneratës së dytë, ndërsa më lani të them që nga Shkodra kena edhe dy kolegë të tjerë, Kolindo Vjardha edhe Megan Cungu, cilët janë pjesë e gjeneratës së parë. Dhe sonte nuk mund të ishin me ne. Po se kanë vendosur mua duku pak më shumë se na. Dhe me kanë ca auditor që orarët i kanë pak të vonë, më thon drejt, por lemos si futen atë çështje së edukimit. Në son do fliqa për eksperiencës si ambasadori europiane, mund tëmë që është një eksperiencë shumë e mirë, unë të shma e gjeneratës e dytë dhe ka shumë kohë që janë pisa aktivitete që zhvillan këtë projekt dhe mund tëmë sa shumë i rëndësishëm edhe ka shumë benefite për jetëzimin e të rive në të gjithë rajonin, është kryimi networkot me njerëzit dhe gjithashtu sepse ti vjen nga një background aktivizmi që më përpara dhe besoj që kjo është shumë rëndësishme për të theksuar. Qenuar një ambasadori europian është të zgjedhur dhe fushat e interesit, sepse ne kemi disa nga fushat e interesit ku ne në momentin që përzgjidhemi, ne shkojmë aty ku ne përshtatet më shumë mund të jetë art ose kulturë, mjedisi, shëndetësia e të tjera. Unë kam zgjedhur art dhe kulturë dhe shëndetësi. Si gjithmonë pjesë të mia të pandashme. Si një farmaciste shumë e mirë, shumë konkurrente e familjes tame, por edhe konkurrenta jam janë art dhe kulturë. Jam shumë i lumtur sepse kam zgjedhur të njëjtën gjë. Përveç shëndetësisë, kam zgjall artë dhe kulturë, por edhe aktivizëm. Më shumë mirë. Atëherë, me siguri që ne do bëjmë projekte shumë të bukura bashkë në të ardhmen, dhe jo vetëm ne, por edhe me pjesën e tjetër të rive. Po, mos ia thuaj njerëzve, lënia sekret, pasi do ju ftonim qysh në pjesë të parë këtij emisionit, që më na ndjek në rrjetet tona sociale si IEA-s, por edhe në rrjetet sociale të bashkimit evropian, por edhe te webalkans.al. Cilat janë pjesë të rëndësishme të komunikimit, por edhe pjesë të rëndësishme të marketingut që po i bëhet punëve të mira të Bashkimit Evropian Shqipëri. Gjithashtu, Bashkimi Evropian dhe projekti Ballkanit Perëndimor ka një faqe website ku ju mundeni me ndjek gjitha mundësitë, por edhe gjitha pikat ku mundeni më angazhu, por edhe me dhënë impaktin tuaj drejt pjesëmarrjes në Erasmuse, pjesëmarrjes në shkëmbime kulturore, shkëmbime etnike, por edhe shkëmbime intelektuale me të ri, por edhe profesionistë të ri fushave të tuja të interesit. Trajnime të ndryshme online, ku në fakt kjo është dhe fokusi i angazhimit të rinor, është krijimi dhe angazhimi në webinare, në trajnime, në aktivitete të ndryshme, të cilat janë më së shumti dhe rajonale dhe jo vetëm. E cila është më rëndësishme dhe mund të qenë pika ime më e fortë dhe besoj dhe mund të quaj highlight i të Generate si ambasadore, është raportet, networku që kemi krijuar me të rinjtë të tjerë dhe ne na presim besoj shumë gjëra të bukura me këtë projekt. Si mendon ti Jursi? Po duke qenë se jam gjenerate e tretë dhe jam vetëm fillimit të mandatit tëm, isha shumë i lumtur të marr lajmet kur isha tashmë ambasador i ri i Ballkanit Perëndimor. Por mendoj se është e rëndësishme që njerëzit që po na ndjekin me ditë edhe me kuptu se ajo puna jonë që në fakt bëjmë është me komuniku edhe me i tregu njerëzve, të rive
bashkëmoshtar kryesisht vlerat edhe punën e bashkimit evropian në Shqipëri. Po, sepse ne e dim që fokusi që një ambasadori europian ka në fokus pikrisht pjesën e shkëmbimit dhe promovimit të vlerave europiane, të cilat ne po të jim të përmendim nuk mbarojmë, besoj. Po nuk mbarojnë kjo... siç nuk mbarojnë edhe të rit, cilë ti ma shumë se unë këtë aku, prej 6 vaneve të bashkimit të Balkanit përëndimor, prej Kosovës, Macedonisë, Veriut, Serbisë, Bosnjë, Hercegovina dhe Malit Zi. Po edhe Shqipnisë, si vani ku jena pjesë. Ka qenë një knasi shumë e madhe për mua, gjithashtu në takimet të ndryshme që ne kemi qenë, ne kemi shkëmbyer përveç pjesës e informacioneve, ne kemi shkëmbyer ide, kemi krijuar network-un, kemi qëndruar njëri tjetrin dhe ky është qëllimi jon, që ne të përcjellim vlerat tona europiane dhe jemi shumë kënaqur që kemi pritur dhe gjeneratën e tretë, të cilët jeni të gjithë shumë të mirë. Por cilat janë pritshmëritë? Thuaj cili është më i mirë? Cilat janë pritshmëritë tuaja si ambasador i ri europian? Çfarë mendon se do marrësh nga gjithë ky projekt? Në fakt kur kam dorëzuar aplikimin tim për me u bë një ambasador i ri i Ballkanit Perëndimor, ishte pak e vështirë me kuptuar se ku doshëm u fokusu. Duke qenë se kam pak vështirë gjithanëse me kuptuar se ku duam u fokusu. Kështu është kur je multitasking. Ishte pak e vështirë me kuptuar edhe më në fund arrita me gjetë pikën time të fokusit. Edhe pse tashmë jetoj në Tiranë, por gjithmonë më kryet mrapa në qytet tem. Gjithmonë më kryet mrapa në qytet tem, më kuptuar që problemi i cilin unë duam të ças, edhe më kanë kryfort ndaj është me sensibilizuar njerëzit që nuk duhet as mi braktis, as mi keq trajtu kafshë rrugës. Kjo është nisma jeme me Animals Need Me, organizata që tashmë prej 12 vjetëve mbijeton edhe ekziston mirë në Shkodër. Prandaj unë jam fort aktivist edhe fort i bindur që We Balkans edhe rrjeti i mirë strategjik, por edhe i komunikimit mundet më lanë në kuptu mu se si me qas më mirë aktivizmin qytet, për te videove sensibilizuese dhe për te komunikim në rrjetet sociale apo në mass media, mediat komunikimit masiv. Mendoj që kjo është nisma ime kryesore. Pra por... kjo ardhur me synime të qarta. Po, kështu, nisa, kam vetëm një rrugë për me qu parë. Nisma joxha. Ju shte këtë gjuar për aktivitetet që ne kemi zhvilluar gjatë kohës që gjatë tyre dy viteve, ca, le të themi? Kam në gjuar dhe kam kënë gjelëz, edhe kjo ka kënë qasja parë dhe nisma dhe nevoja parë pëse unë do shumë u bë pjesë. Të ju pa ju që halë që të postime për tonë Europës edhe për vendeve matë mira politike të Europës, unë doshë me kemë gjithashtu njëriu që ju bëte konkurrenci e detyrimisht të vesh marë gjaketa, por edhe të vesh bluza, njënit për festivaleve që është financu për bashkimit Europian, ZAFest, në Shkodër. Po, pa tjetër. Për të gjithë ato që një në ndjekin edhe pyesin se qëfar aktivitetet që ne kemi zhvilluar, një nga aktivitetet dhe nërtrenimet e shumta, ka qënë fushata e nëzitjes të votimit, për të nëzitur të rritë për të thënë se sa rëndësishme është të votosh. Pastaj ne kemi qenë kur un pata privilegjin bashkë me kolegun tjetër Kolindon të jemi në Bruksel, aty ka qenë një takim shumë institucional të themi dhe jemi njohur pak a shumë se si funksionon struktura e bashkimit evropian dhe sa rëndësishme është është rinia dhe çfarë vlerësh kemi ne për ta çuar vendin tonë përpara. Për projektet që financon dhe Komisioni Evropian dhe shumë të tjera. Çë mendon? Tu pas mundsinë me pas shumë fluturime drejt Brukselit. Si një ambasador e mirë i nore, që mëndon se kejna ma shumë pikat forta, por edhe të pikat dopta në krahasim me kolektan një vetëm të Ballkanit Perëndimor, por edhe me kolektan për te Ballkanit Perëndimor. Në fakt ishka që një pikat e forta, po, e pikat forta është bashkëpunimi edhe qëllimi përbashk. Qëllimi përbashk ishte promovimi dhe vlerët europiane që ne kemi, ishte ajo puna që ne donim, që tesnim për para, ishte çdo gjë që ne donim Europën, donim ato vlerët që Europa përcjell. Pastaj kemi hasur shumë të përbashkëta, në fakt, edhe pikat të tjera që mendoj se mund t'i rregullojmë gjatë procesit të rrugës, por mendoj se më e forta ishte bashkimi. Ne ishim aty të gjithë bashkë dhe ndiheshim të gjithë një. Se një diplomate, pse nuk punoj thoni pikat e dopta? As pak, si kudo që ka pikat e dopta dhe pikat e forta, por mendoj se ne jemi këtu për të dhënë më të mirën tonë. Okay. Dhe kjo ishte ajo besoj që ne duhet ta theksojmë. Tashmë vjen drejt qartë që unë i ftoj gjithë bashkëmoshtarët tonë që me apliku në thirrjen e ardhshme të qenurit një ambasador rinor i Ballkanit Perëndimor, sepse si Migena mundin e mësuar se si me komuniku mirë, edhe si unë noshtë mas një vitit mundin e mësuar si me komuniku mirë, edhe si mi thonë me mençuri gjanat, që duhet mi thonë ose s'duhet mi thonë ka herë. Kështu që
Është komunikimi, vlerat, promovimi, bashkëpunimi, projekte që na presin bashkë, janë kaq shumë gjëra të bukura që kur të bëhen bashkë, ecim përpara sa mund të them që nuk mund të imagjinohen. Asu nuk e kam ditur që mund bëhen shumë gjëra të bukura deri në momentin që unë hyra në botën e aktivizmit, sepse të qenë jam ambasadori i ri europian, nuk do të thotë që ti e fon aktivizmin në këtë moment, por është një trampolin për të ardhmen, do të thotë që ti ke pasur një background aktivizmi më përpara që ti e do aktivizmin dhe jo vetëm do trajnimet, webinare, ku do ti, do që të qash për pare, le të themi. Migen, cila ishte eksperiencë ma mirë, në tanë ultimet që ke bënë, në tanë fluturimet, në tanë vizitat në institucion e Europiane, cila ishte ma mirë? Unë kam pasur fatin që dhe do e vëshërej edhe ti, që ne kemi kolegë dhe imi një grup shumë i mirë të gjithë. Mlem të thamë një gjë, pa. Që kam kontrolu pak se që ke bënë rrjetet sociale, dhe di që ke kanë Strasburg, ki kanë Bruxelles, disa herë në Bruxelles, por ki kanë në ca vende tjera të Bashkimit Evropian, por edhe të Ballkanit Perëndimor. Na thuaj më të mirën, po i bëj shefin asnjënit. Po, prandaj, mesa thash dhe më përpara, që qëllimi është edhe që bën aktivitete rajonale, mund të them që më e mira ka qenë ajo në Bruxelles, sepse më ka njohur më shumë dhe me strukturën ku ne bëjmë pjesë. Kemi njohur, kemi parë, kemi dëgjuar dhe pikpamjet që kanë të tjerët për Shqipërinë, kemi pyetur dhe kemi shkëmbyer mjaft eksperjenca. Jemi njohur edhe me pjesën tjetër të projektit të We Balkans, edhe mund të them që ka qenë një eksperiencë shumë e këndshme, por nuk është e vetmja, kjo mund të jetë një ndër më të mirat, por më besoni që ka me punë edhe me dëshirë dhe me vullnet mund të jesh pjesë e projekteve dhe aktivitete shumë të këndshme. Dhe kësa, si që të thosht edhe ma par, arsyja sepse unë njisa edhe u motivova për më bërë pjesë e këti projektit, edhe këti vullnetarizmit edhe këti aktivizmit kryesisht, ishte ultimet e tuja të shumëta, por edhe shkëmbimi eksperiencave në tashma cilë të në kam me 60 bashkëmoshatar, por edhe 60 kolekt të tjerë të Ballkanit Perëndimor. 60 vetëm të gjeneratës teme, sepse prej dy gjeneratëve të mposhtme kanë më shumë se 60 dhe bënë një komunitet i madh. Sepse ne duhet themi që për te privilegjeve dhe për te këtij bashkëpunimit ka edhe shumë punë pas, të cilat pasqyrohen pastaj te kjo që ne përcjellim, sepse ky është edhe qëllimi jon. Por ju është më lehtë të bëj një pyetje. Gjatë procesit të përzgjedhjes, cila mendon se ka qenë pika jote më e fortë që ti tani je një ambasadori europian? Procesin e përzgjedhjes më kam fillu kur Bashkimi Evropian vendosi me bëj sponsor për postimin e tij, edhe me e qas në sa më shumë të ri të Shqipërisë edhe të rajonit, dhe më tregu që kjo thirrje është tashmë e hapur, është një derë e hapur për me kuptu një jetë të re drejt aktivizmit. Mënyra se si ishte i shkruar postimi ishte shumë tërheqës edhe mua më pëlqente. Sfida, po edhe pika jam e fortë që ndrojtet e ambicia jame, për me e bërë këtë gjë dhe vërtet me fitu. Pika më e fortë që ndrojtet e entuziazmit që kam shprejt e videoja cilin e kam bërë pak kohë para afatit përfundimtar për me redorzua aplikimin. Të janë pika dhe më të forta që të bënë atë rion aktiv që projekte We Balkans do në fakt në rritin e ti. Tu pas shamu të mirë për Kolindos, për Tejet, për Megani, tu ju po atë në kohen në aktivizm, por edhe në angazhim politik edhe krah njerëzve që një formë të pëmunohen me që u vendin tonë për para. A mendo se kjo është dhe pjesë një rritje personale, për të jasaj profesionale, exact. është një rritje exact. Personale që ty të bënd të ishoj gjera ndryshën, një perspektiv tjetër, dhe fillon e zbulon se qëfar do të vetja, dhe se si ti qasësh ndaj gjerave të ndryshme në jetë. Për shemë, duke marrë tashma kur i kam të kute Europe House, Në ditët e hapura, apo jo? Në ditët e hapura, po në ditën mas që u zgjodhme, dhe mas që morëm e lajmin për konfirmimin ton si ambasador, kam taku Stuartin edhe Danielin. Do thonë janë dy shemuj. Që i përshëndesim të gjithë. Stuart dhe Daniela, qau, edhe gjithë rjetin ambasadorve rinor të Ballkanit Perëndimor, një qau e madhe dhe jena shumë gëzum për me kenë kolegë dhe për me shku këtë eksperiencë para bashkë. Kam Stuartin edhe Danielin si dy shemuj ideal, po si dy shemuj të parë, që kanë fillu me aplikimin e tyne, edhe me dëshirën për me që këtë punë parë, dhe tashma janë pjesë e Europe House dhe Daniela është koordinatorja jonë, cilë e në falendorin për ta në nimen që në ka ba për me kënë sot këtu. Ajo është gjithmonë kranesh dhe në mbështetje të gjitha atyre që ne duan, projekteve, trajnimeve, është gjithmonë. Të mësën me kënë profesional, edhe Daniela është profesionale, Stuarti është profesional, është rritje e vërtet dhe është një formë shkollë cilën t'i e banë tu përfitu edhe të vënë. Ne jemi në pandemi gjithë të bashkë dhe na kam lidhur dhe projekte që ne besoj jemi dhe pjesë do jemi pjesë e projekteve vetë të tjera, por le të themi që We Balkans është rrjedhimi. Por më lën të them diçka. Unë jam shumë i sigurt që për zgjedhja ime si ambasadori nor, gjatë qysh për momentin që kam aplikuar në 30 qershor,
Apo në 30 korrik. Më duket se me 30 korrik. Çfarë të bëri që të aplikosh për qenoit ambasadori i Europian? Ambicia. Totalisht ambicia dhe gjithë eksperjenca që mund ta kisha dhe mezi që po presim fillu. Ti kishe dyshime ose shoqëria jote kishe dyshime pak për projektin tënd ose ti vetëm me veten si e ke parë si proces prisë largus. Tani që jemi afër, besoj që është në një pikpamje tjetër. Ja kam prisë largus si ishte për ty? Ja kam nisë të gjithë dhe që kisha mundësi që i thoshe ju duhet me bë këtë gjë sepse ja vlen. Shumica për ty ne kanë bë dhe kam miq që e kanë fituar, cilët i kam pjesë të rjetit, për shembull Emma, edhe Emma dhe Kledi, nuk po më këtë të emri. Emma dhe Kledi janë tashmë miq që i kanë bë, edhe i kisha edhe më parë, por tashmë janë pjesë e një rjetit për bashkë. Jam shumë i lumtur sepse kjo është një mundësi që mundën edhe me kriju një lloj networkut, po edhe profesionistë të tjerë, cilët detyrimisht kena mund të takojnë një formë një tjetër një të ardhmë të shpejt apo të largët. Shumë rëndësishme, si çdo të thonë, është procesi për zgjedhjes, si përveç se kalon disa faza, edhe në disa kategori jurish, është edhe një formë që na votohen na online. Si do të kthej votimi online? Teksa kishte 300 aplikant, në fund janë për zgjedh 300 e pak aplikant, në fund janë për zgjedh vetëm 60. Ishte një proces ku më sa më tha Daniela kështu nën vesh, po mos ja thuj kuj, përveç se media. Ishte një proces ku nuk e lejoshin, edhe un kam pas fatin me kuptu këtë gjallë, po dashje me kuptu, që ata që kanë bë falco, edhe që kanë gjetë një alternative për me marrë votat edhe me email e falco, nuk kanë. Janë skualifikuar. Edhe un nuk kisha të votimet e mija 1.000 apo 500.000 votus, por kisha një numër të vërtet votusish, për cilët jam gjithë falenderus, edhe jam me të vërtet falenderus për gjithë votusit e mi. Sa votus e ki postë? Me sa mbaj mend, 1035, nëse nuk ka bëhen. Më falë, 1035 të vërtet? Të vërteta, fundja kjo është arsyeja dhe pse jam këtu. Nuk ja kam arritë me pas 1000 votus. Se që the dhe më përpara, janë skualifikuar ato që janë parë, të ato persona që janë parë metodët të ndryshme për të fituar dhe për të marrë votueset online. Kanë qenë gjitha të vërteta dhe në fund të ditës ishte aktivizimi ai që na bëri këto. Po të lumt. Me gjithë mesazhet që i ke thënë njerëzit që votonin. Metodët të ndryshme, promovimi dhe pse jo, dhe votimi normalisht. Jam shumë i lumtur dhe gjithashtu ju rikujtoj gjithë bashkëmoshtarëve të mi, po edhe njerëzve që janë mbi moshën e cila është 30 për me kanë ambasadorinor. Apo jo? Është nga mosha 18 deri në 30 është kjo po, range. Ata që janë 30 e pak muaj ose 30 e pak ditë, Bashkimi Evropian tashmë ka mjaft mundësi dhe plot mundësi që me shkruaj projekte, por edhe me çu para nisma për Culture Moves Europe, Music Moves Europe, Theater Moves Europe, por edhe Erasmus. Ne ndiqni ne, mjafton të ndiqni The Way Balkans në rrjetet sociale dhe të gjitha faqet e ngjashme të cilat ju njohin dhe me aktivitet. We Balkans. Se ne me të duke thëmë ku janë aktivitetet, ku janë gjitha këto, ku shkoni. Ja, We Balkans. WeBalkans.com mundën e me gjithë gjitha mundësit e mundshme edhe opportunities, cilat të anë një kategori e fish saktume, por mundën edhe me kanal me fillu me kanë shkrus të mirë projekte, mundën me fillu me kanë iniciator të mirë, gjanë është mirë për komunitetin edhe për vendin të uj, por edhe për bashkëmoshatarët. Unë po filloj me bëtë sa gjana. Ne jemi brezi mundësive, apo jo? Jena brezi mundësive dhe ka plot. Mi afton t'i kërkosh, mi afton t'i ndjekësh, edhe mi afton t'i jesh aty për ta. Një nërta është Solidarity Corps, cilat janë trupat solidar të bashkimit Europian, cilat janë kryesisht njerëzit që qojnë para gjëna të mira. Erasmus Plus, më thuj një nxënës qytetar që nuk ka një gjuhë, por që plot kam njek, nxënës aktiv që kam njek Erasmus Pluse, po edhe Erasmus Anormal pa Plusin fund. Dhe jo vetëm, në fakt ka shumë projekte, mjafton që ti të duash të marrësh pjesë, ti kërkosh dhe të aktivizohesh pak dhe mos të jemi pasiv. Së themi në kulmin tonë. Jena në kulmin tonë, më mundën me pas gjithë që dona. Po. Si ishte EU Open Days? Ditë të hapën atë bashkimit Europian, ku ti ishe në Bruxelles? Po. EU Open Days ka qenë faktikisht mjaft emocionuese, edhe unë doja të shikoja pak edhe qasjen që kishte dhe vendi ynë, sepse jemi në procesin e antarësimit, edhe do të jep pak a shumë dhe çfarë ndjesie kemi ne. Ka qenë një privilegj për mua të shija aty faktin që ishim gjithë bashkë dhe se si u festonte. EU Days mendoj se ka qenë një eksperiencë shumë e këndshme. Migen, që anë vështirësitë të kanë një ambasadori nërë. Nëse do diçka... Mos harroni për mandë raportet.
Normalisht, ka gjithmonë, prandaj thashëm, pas gjithë këtij privilegji ka edhe punë, ka edhe përkushtim, të cilat nëse janë pjesë e dëshirës dhe vullnetit tënd për të zgjedhur diçka dhe për të shkuar në një rrugë, ato janë gjithmonë të pashmangshme. Besoj se kjo është edhe kënaqësia më e madhe që merr në fund të ditës kur ti kërkuar shumë punë, është ai feedbacku që merr në fund, i cili kur është pozitiv, mbushesh. Lodhje mund të themi, jo lodhje, është kënaqësi, edhe kur e bën atë punë është kënaqësi, sepse bën në fund të ditës atë që do, por që gjithsesi ne kemi ca detyrat tona, të cilat nuk i lëmë pas. Vështirat. Nuk mund të them se ka shumë vështira, sepse të qenë sa pasionante, sa mirë komunikon që ka gjëra të vështira dhe nuk nëjtat. Të qenë faktikisht të qenë një ambasador, përveç e ka atë punën, po e ka punën e bukur, le të themi, sepse ka aktivizmin, ka të qenë i gatshëm, ka të qenë i bashkëpunues dhe fundja e ditës kjo është ajo që ne duam, po jo. Duke u kthyer që pjesë e Ballkanit perëndimor dhe drejt një zhvillimit dhe për pak ditë në Tiranë do të jetë edhe samiti i Ballkanit perëndimor. Po. Janë gjithë dhane për pjesëmarrëse. Kujtojmë që janë Shqipnia, Kosova, Maqedonia Veriut, Serbia dhe Bosnia Hercegovina. Ku mendon se qëndron pika më e fortë e ndërlidhjes gjithë këtij komuniteti ballkanes, i cili jo detyrimisht ka filluar pikën e vet qysh në momentin e We Balkans si një platformë bashkuese të çumjes të parë të vlerave të integrimit evropian. Ku mendon sa pika më përbër, duke qenë se ke bërë më shumë ultime sonë, se vitin tjetër flasim prapë. Siç e thash më përpara, është puna e përbashkët, ëndra e përbashkët, bashkëpunimi dhe komunikimi. Oh, you're sick. Dhe komunikimi. Besoj se këto janë pikat më të forta dhe pikat kryesore të përbashkëta. Kur keni kënd bashkë në avion ose kur keni kënd të shku ku diun në Bruksel bashkë me gjithë kolektantë të 5 vendeve të tjera të Ballkanit Perëndimor, çka keni kretën gjashme me vedi? Kretën atë vullnetin, dëshirën, edhe atë pjesën impulsive, edhe atë pjesën që do t'i kapi zhyra gjitha për në moment, do t'i kesh gjitha aty. Kjo është ajo që unë pa shumë përbash, edhe isha shumë më kënaqur që ka shumë të ri, ka shumë të ri që duan, edhe kjo me mbush, më thënë drejta. Edhe tek sa ke vizitu pra Bruxellën, Strasburgën, lutem na difto pak për Traffic Balkan Days, a kështu? Po, por unë faktikisht nuk kam qenë tek, nuk kam qenë atje, kam qenë jatë të tjerë, unë kam qenë në Bruxell me Colindon, sepse në fakt... Gabim zyret, ka i gabim për rallë në fale. Sepse faktikisht kjo është dhe ideja që nëjtë ambasador, është gjithë përfshirje. Pra ne edhe brenda rjetit tonë, ka përzgjedhje se cili do shkojnë në projekte të ndryshme dhe çelësi kryesor dhe arsyeja është gjithë përfshirja. Pra, të gjithë do përfshihen, por do përfshihen në projekte të ndryshme gjithmonë sipas dhe fushave të interesit ku ato zgjedhin. Mund të jetë një aktivitet që është në lidhje me artin dhe kulturën, mund të jetë një aktivitet që është në lidhje me mjedisin apo shëndetësinë dhe ti shkon aty ku ndihesh më mirë dhe ku mendon se mund të japësh më shumë. Unë jam shumë i lumtur dhe jam shumë gjelos që unë s'ka fillu hala me një hapat e tuj. Do kemi plan të tjera. Hapat e tuj diplomatika dhe përfaqësues. Dhe do jemi bashkë dhe jam shumë entuziaste për këtë. Unë mezi po e prisa momentin që të prisnim dhe gjeneratën e tretë, sepse ishim shumë kurioz se këtë do kishim afër, por si gjithmonë që rjeti i unë është mi mirë, për te i modestisë. Tek sa bëjmë një pushim të vogël, po, jam dakord. I të jena për pakë.